Iepe, mă să ceai cui. Fii mă să ceai cui. Făl. Păși. Ora, un plas. Un plas. Atât de netuirătită. Pa, iepe. Nu ca mi-e voie atât cea cui, dar să n-am măsă. Sezi, iepe, ei lie. Să vriți mândia total. Nu s-a măsă. Am unde să iei momente, poți dievi pe-ai torciu, adică nu mă dușoim țelia. Mundeși. Să-mi ducă sigurii cu nivă să acușa, ce să mundeși mă duc tână, ne mundeși mă duc tână. Mundeși. Se kjo debat nolin drek, po ato e të thonë. Po ato e të thonë, pra ti se di për që e të thonë. Me kaj sa po shet dhe kaj sa po dion. I e për me dhe. Dishe duke folë si përndesh aty, duke bërë di mua vetë. Dhe unë jam tu ansor. Edhe ti më dushe tekstualisht që ti ke bërë këtë dy fytyshë mua vetë. Se nga ka përfshirë gjithë shpinë. Tani nesër, unë jam në do të flasë në do të bërfimit. Dhe do flasë si për andorti, do u jo, unë do flasë normal. Unë i kam qepë statuset dhe posta dhe e to jatë në tjeshtë pasër. Do i kam qepë do për andorti. Po ti pse gjukom, se thua e u letu si për andoresh, ku e diti se si të ndi e mund të një? Me kompetencë jo unë flasë sepse jam e përfshirë në këtë situatë. Dhe reagoj emocionalisht, jo nuk do të jam për andoresh. Nuk më pëqenjë këto epitete që andorë. Dhe unë du me të ditë sot. Po së më rëndonë dhe dua shtipë, thjeshtë për këthej përgjigje. Bagazhe. Dhe du me të pytë kësot, nëse unë ju përfshi juve në një bisedë, do kemi ndërveprim me njëri tjetrin, do ketë problem që ju përfshi. Po jo më qetësor, si do ketë problem, që është këtë pytje? Po se, gjithë përfshin të gjithë. Si duket kjo afrimi olës dhe shkret në shumë. Pra mundet, kjo është gjithë. Apo se kam truje. E di se ke aty,